tre studentëve amerikan musliman nga një person I cili është armiqësor ndaj fesë është një akt brutal dhe mizor, ka deklaruar presidenti I Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por më tepër presidenti shtoi se në Amerikë askush nuk duhet të jetë shinjestër për shkak të aparencës ose besimit të tij fetar. Kjo është deklarata e parë zyrtare e presidentit Obama për sa I përket çështjes së vrasjes së tre studentëve musliman, të cilët u vranë në mënyrë mizore për shkak të përkatësisë së tyre fetare. Agresori Craig Stephen Hicks është arrestuar për tri vrasje të shkallës së parë.